محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Vëllezër dhe motra në Islam, falenderimet I takojnë vetëm Allahu Gjelle Sha'anuhu, Zotit të botrave. Atë falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë mbrojtje nga Allahu I lartësuar të na ruaj prej të këqijave, të cilat janë pasojë e veteve dhe veprave tona. Vërtet atë që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë, nuk ka kush e humb, ndërsa atë që nuk e udhëzon Allahu Gjelle Sha'anuhu, askush tjetër përpos Tij nuk mundet që ta udhëzoj. Dëshmojmë se I vetmi që meriton të adhurohet është Allahu fuqiplot dhe dëshmojmë se profeti Muhammed alayhi salatu wassalam është rob dhe I dërguar I Zotit. Thot Allahu në Kur'anin e madhrueshëm: O ju që keni besu, kijeni frikën Allahu Gjelle Sha'anuhu me një frikë të vërtet dhe të mos ju gjej vdekja, por vetëm se duke qenë musliman. Dhe më pas, më të mirat fjalë janë ato që Zoti Gjelle Gjelaluhu na I ka thënë Kur'anin e madhrueshëm. Udhëzimi më I mirë është ecja në rrugën e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, ndërsa fjalët dhe veprat më të këqija janë të shpikurat në fenë e Zotit Gjelle Sha'anuhu dhe si të tilla meritojnë dëshkimin. Ajo e cila nuk dishon të asë një besimtar është fakti se njeriu në këtë botë kalimtare do të sprovohet me humbjen e të afërmëve të tij, do të sprovohet me smundje, do të sprovohet me gjëra nga më të ndryshmet. Zoti Gjelle Sha'anuhu thot në Kur'an: Alif Lam Mim e hasiben nasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Alif Lam Mim. A mendon njerëzit se duke thonë që ne kemi besu nuk do të vihen në sprov? E ne thot I madhi Zoti kemi sprovuar ata të cilët ishin para jush, me qëllim që të qartësohen se kush janë besimtarët e vërtet dhe kush janë gënjeshtarët. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Idha asaba ahadakum musibah falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaib. Kur dikush nga ju sprovohet me ndonjë fatkeqësi, le të kujtoj vdekjen time, nga se kjo është fatkeqësia më e madhe që u bin aty. Pra pejgamberi alayhi salatu wassalam po I drejtohet besimtarve duke thënë: kur të sprovoheni me ndonjë fatkeqësi, përkujtoni vdekjen time, nga se kjo është fatkeqësia më e madhe për besimtarët. Pa dyshim, sepse profeti alayhi salatu wassalam ne na ka thënë: askush nga ju nuk e ka imanin e plot, besimin e plot, derisa pejgamberi të jetë më I dashur tek ai se fëmia, prindri apo njerëzit në përgjithësi.
E me vdekjen e pejgamberit alayhi salatu wasalam është ndërprer shpallja nga Zoti xhelle xhelaluhu, e pa dyshim që kjo është nga fatkeqësitë më të mëdha. Siç thot vetë pejgamberi alayhi salam. Ne gjatë këtij muaji kemi folur për lindjen e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, kemi folur për fëmijërinë e tij, për jetën e tij, për disa nga cilësitë e profetit sallallahu alaihi wasallam, për dashurinë që duhet kemi ndaj të dërguarit ton alaihi salatu wasalam, për adhurimin e profetit sallallahu alaihi wasallam, për sjelljen e tij me mosbesimtarët, e ndashta Allahu xhelle xhelaluhu. Sot do të ndalemi pikërisht tek vdekja e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Pasi i dërguami i Zotit e kreu amanetin që Allahu xhelle xhelaluhu ja besoi atij, duke e këshilluar ummetin e tij, filluan të dukeshin tek pejgamberi alayhi salatu wasalam shenjat e ndarjes së tij nga kjo botë kalimtare. Ishte muaji i Ramazanit, e profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj, gjatë viteve që ishte në Medinë, qëndronte në itikaf 10 ditë, ndërsa në vitin e 10 të emigrimit qëndroi pejgamberi alayhi salatu wasalam 20 ditë. Gjibrili alayhi salam po ja lexon Kur'anin profetit sallallahu alaihi wasallam 2 herë në këtë muaj të begat, ndërsa gjatë Ramazanëve të kaluara vepronte ja lexonte vetëm 1 herë. E pejgamberi alayhi salam po i thot Fatimes radhiyallahu anha: "Oj Fatime, më duket se ejeli, vdekja më është afruar." Në haxhin e lamtumirës, i cili është i vetmi haxh që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka kry, ju drejtonte njerëzve duke i thënë: "E juhen nas, khudhu anni manasikakum, li'anni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, la'alli la ahujju ba'da ami hadha." O njerëz, njini të vëmendshëm dhe kryeni haxhin ashtu siç më shikoni mu, nga se ka mundësi që unë nuk ju takoj më në haxh pas këtij viti. Ndoshta unë nuk do të bëj më haxh pas këtij viti. Dhe me të vërtetë ky ishte haxhi i fundit i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E përcjell Muadh ibn Jabelin radhiyallahu anhu për një Yemen, që t'i ftoi banorët e Yemenit në Islam, dhe i thot ndër të tjera: "Ja Muadh, la'allaka la talqani ba'da ami hadha." O Muadh, ndoshta këto janë çastet e fundit që ne kalojmë bashk, ndoshta nuk kemë më taku më pas këtij viti, pas këtyre momenteve. Ndoshta do të kthehesh nga Jemeni dhe do të gjesh varrin tim e do të vizitosh xhamin time, por nuk do të më takosh më. Dhe me të vërtetë, këto ishin momentet e fundit Muadhit me pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe u përlot qau. Kur vjen Muadhi në Medinë, kishte ndruar jetë sallallahu alaihi wasallam. Gjatë kryerjes së ritualit të haxhit, pejgamberi alayhi salam bashkë me besimtarët në Arafat, Allahu xhelle xhelalu i shpall të dërguarit alayhi salatu wasalam: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Sot plotsova për ju fen tuaj, plotsova ndaj jush kënaqësinë time dhe jam i kënaqur që Islami të jetë feja juaj. Kur e ndjon këtë verset Kur'anit, Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu po qan, e pyet pejgamberi alayhis salam: "Pse qan o Umar?" Tha: "O i dërguari i Allahut, kjo fe deri në këto momente ishte në plotësim e sipër, e sa herë që plotësohet diçka, fillon rënja e saj, paksimi i saj." Tha pejgamberi alayhis salatu wasalam: "Sadaqta ya Umar." Të vërtetën e the o Umar. Gjatë ditëve që pejgamberi dhe me muslimanët ishin në Mina, Allahu xhelle xhelalu i shpall të dërguamit të Zotit: "Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Kur të erdhi ty ndihma e Allahut dhe çlirimi i Mekës, dhe i pe njerëzit në grupe të futen në fenë e Allahut xhelle xhelalu,
lartësoje Zotin tënd, falenderoje atë dhe kërkoj falje atij, innehu kana tawwaba, me të vërtetë Allahu xhelle xhelalu është falës i madh. Ebu Bekri Siddiku radiallahu anhu qau në këto momente, nga se kuptoj se profetit alayhi salatu wasalam ishte ofru vdekja. Kur pejgamberi alayhi salam kthehet në Medinë, ishte dita e fundit e muajit Safar. Bashkë me sahabët merr pjesë në varrimin e njërit për ensarve. Dhe kur kthehet në shtëpi, e gjen Aisha radiallahu anha me dhimbje koke, e cila thoshte wara sa dhimbje kam, sa po më dhem koka. Pejgamberi alayhisalam po i thot Aisha radiallahu anha, oj Aisha, unë duhet të them sa po më dhem koka nga dhimbjet që posedoj. Pastaj i thot Aisha radiallahu anha, nëse Zoti ka caktuar që ti të ndrosh jetë para meje, unë do të të laj gjenazen, do të të qefinos me durët e mia dhe do të të vendos në varr me durët e mia. Aisha radiallahu anha po befasohet nga këto fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por me të vërtetë kjo ishte smundja e cila nuk do t'i ndajë edhe për disa ditë profetit alayhis salam derisa ndron jetë. Pak ditë para vdekjes, 9 ditë, Allahu xhelle shanu i zbret pejgamberit alayhis salatu wasalam versetin e fundit në Kur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Friksohuni ditës kur do t'i ktheheni Allahu xhelle xhelaluhu, pra friksohuni takimit me Zotin tuaj. Ku çdo njeriu do t'i ekspozohet ajo që ka punu dhe atyre nuk i bëhat pa drejtësi. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, po kam dëshirë me vizitu dëshmorët e Uhudit. Shkon profeti alayhi salam në Uhud tek varrezat dhe po i drejtohet atyre duke thënë: Assalamu alaikum ya shuhada e Uhud, paqja e Zotit qoftë mbi ju, o dëshmorët e Uhudit. Entumus sabikun, wa nahnu insha Allahu bikum lahikun. Ju na keni parapri, e ne do t'ju bashkëngjitemi me lejen e Allahu xhelle xhelaluhu. Wa inni insha Allah bikum lahik. Dhe tha pejgamberi alayhis salam, unë me dashjen e Allahu xhelle shanu do t'ju bashkëngjitem. Më pas profeti alayhis salam po kthehet në Medinë, gjatë rrugës po qan, i thon sahabët se qan, oj dërgumi i Zotit. Tha pejgamberi alayhis salatu wasalam, ishtaktu li ashabi, ishtaktu li ikhwani, më ka marrë molli, jam përmallu shumë për vëllezërit e mi. I than, oj dërgumi i Zotit, a nuk jina ne vëllezërit e tu? Tha pejgamberi alayhis salatu wasalam, entum ashabi, ju jeni shokët e mi, vëllezërit e mi janë ata cilët do të vinë pas meje e do të më besojnë mu duke mos më pa, sallallahu alaihi wasallam. Pasi pejgamberi alayhis salatu wasalam kthehet në shtëpi, kërkon nga bashkëshortet e tij që të vendoset në shtëpinë e Aishës radiallahu anha. Dhe edhe pse ishin ditët e fundit të dërguarit Zot, të dërguarit Allahu xhelle xhela në këtë botë kalimtare, ai ishte shumë i interesuar ta këshillonte ummetin e vet. E nga këshillat që dha ishte t'i friksohemi Allahu xhelle xhelalu dhe të mos i bëjmë shok Zotit. Pasi thoshte alayhi salatu wasalam, mallkimi i Zotit qoftë mbi ata popuj që varret e pejgamberëve të tyre i kanë bërë faltore. Dhe tha alayhi salatu wasalam, la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min dunillah, mos e bëni varrin tim vend faljeje ku të më adhuroni veç Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe tha sallallahu alaihi wasallam se ishte i gatshëm të ndëshkohej nëse dikujt i kishte bërë pa drejtësi. Gjithashtu tha alayhi salatu wasalam, anna abdan khayyarahu Allah bayna an yu'tihi min zahrati ad-dunya ma sha wa bayna ma indah fakhtara ma indah.
një njeriu Allahu xhelle xhelalu ja ka dhënë mundësi me zgjedh, ose të përjetojë të mirat e kësaj dynjaje, ose të shpërngulet në ahiret dhe të përjetojë mirësitë që Allahu xhelle xhelalu ka përgatitur për të në xhenet. Fehtare ma indallah, e ky njeri ka zgjedh aty që Allahu xhelle shanu ka përgatitur për të në xhenet. Thot Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu, kur i ngjum këto fjalë, po shohim Ebu Bekrin radiallahu anhu që po qanë. Ishte ky person i cili ishte dhënë mundësia me zgjedh pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe ishte Ebu Bekri radiallahu anhu më i ditur i jon. Thot Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu, dhënë pejgamberi alayhi salatu wasalam një ditë më pas që njerëzit që me usjell mirë me ensarët. Ensarët janë banorët e Medinës, ata cilët hapën dyert për muhaxhirët, për ata që emigruan nga Mekka për hatër të Islamit, lën familjet, pasurinë dhe gjithçka për këtë fe. Tha pejgamberi se silluni mirë me ta. Këshilloi pejgamberi alayhi salatu wasalam gjithashtu me usjell mirë me delegacionet që vinë në Medinë, ashtu siç pejgamberi alayhi salatu wasalam u sjell me ta, jo vetëm duke u sjell mirë, duke i prit mirë, po u jepte edhe dhurata atyre. E porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam që të kapemi fort pas dy gjërave. Nëse do të kapim pas tyre, kur nuk kemi me deviju. Ato janë libri i Zotit xhelle xhelaluhu dhe tradita e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ditët kalojnë dhe vjen dita e hënë, data 12 e muajit Rabiul Awal. Gjatë këtyre ditëve që profeti alayhi salam ishte smur, u printe njerëzve në namaz Ebu Bekri Siddiku radiallahu anhu me lejen e profetit alayhi salatu wasalam. E namazin e sabahut kësaj dite, profeti alayhi salatu wasalam, pasi njerëzit ishin rreshtuar në namaz, po e lëviz pak perden e dhomës, e cila ishte bashkëngjitur me xhaminë e tij. Ata cilët ishin aty pranë u mallën në gjynë, kujtuan se profeti alayhi salam po u del, po u prin namaz, ta ndjenin atë kënaqësi që me vite e kishin ndjerë namazet e tyre. Por profeti alayhi salam buzëqesh pak, e mbyll perden dhe kthehet në dhomën e tij. Kjo ishte arsye që në këtë ditë Ebu Bekri radiallahu anhu mendoi se gjendja shëndetësore e pejgamberit alayhi salatu wasalam është përmirësuar dhe shkon jashtë Medine tek një kopësht i tij. Kur lind dielli në kohën e duhas, profeti alayhi salam po e thret Fatimen radiallahu anha, po i flet diçka në vesh dhe ajo po qan. Më pas po i thot diçka tjetër dhe ajo po qesh. Aisha radiallahu anha po i thot: "Oj Fatime, cila është arsyeja që reagove në këtë mënyrë, një herë qave dhe një herë qeshe?" Nuk i tregon Fatime radiallahu anha. E pasi ka ndru jetë pejgamberi alayhi salam, po na sqaron dhe thot: "Herën e parë kur kam qarë, profeti alayhi salatu wasalam e kishte lajmëruar se nga kjo smundje do të ndronte jetë, ndaj qau Fatime ja radiallahu anha." Dhe herën e dytë, thot, kur unë u gëzova, qesha, më lajmëroi pejgamberi alayhi salam se do të jem e para nga familja e tij që do t'i bashkëngjitem, ndaj u gëzova dhe qesha. Dhe përgëzoi pejgamberi alayhi salam Fatimen radiallahu anha benaha sayyidatun nisa'il alamin, sa ai do të jetë zënjusha e grave të xhenetit. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam po takon Uthmanin radiallahu anhu dhe po i këshillon duke i thënë: "Ja Uthman, me të vërtetë do të sprovohesh, ndaj tregohu i durueshëm, tregohu durimtar." Smundja, dhimbja i shtohej pejgamberit alayhi salatu wasalam. E vendoste dorën e tij në një enë me ujë që kishte pranë dhe thoshte: "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Nuk ka të adhuruar me drejt veç Allahu xhelle shanu. Me të vërtetë vdekja ka dhimbjen, ka agoninë e vet. E përsëriste këtë disa herë sallallahu alaihi wasallam. Këshilloi pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe kanë qenë nga fjalët e fundit të tij: "Es-salatu wa ma malakat aymanukum." Namazin dhe silluni mirë me ata cilët janë kujdestarin tuj. Thot Aisha ja radiallahu anha: pasi pejgamberi alayhi salatu wasalam e drejtoi shikimin e tij në tavan, filloi të belbëzonte me qëllim që ta ndëgjoja, thotë, afrova kokën time afër në gjoksin afër gojës pejgamberit alayhi salam.
E ngjoj profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Ma alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin." O Zoti im, më bashko mua me ata të cilët ti u ke dhënë mirësitë e tu, me pejgamberët, me besnikët dhe dëshmorët. Pastaj tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: Allahumma gfirli warhamni wa alhiqni bi rafiqil ala. O Zoti im, më fal mu, më mëshiro mu dhe më bashko me lajmtarët e fesë. Allahumma rafiqal ala, Allahumma rafiqal ala. O Zoti im, më bashko me lajmtarët e fesë, më bashko me lajmtarët e fesë. Dhe këto ishin momentet e fundit, i bin dora pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja dorëzon shpirtin e tij krijuesit gjithësisë. Lajmi i për vdekjen e pejgamberit alayhi salatu wasalam u përhap me një herë. I madh dhe i vogël bashkohen, grumbullohen në xhaminë e profetit alayhi salam. Askush prej tyre nuk donte të besonte se kishte ndruar jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili me lejen e Zotit xhelle shanuhu i kishte treguar rrugën e udhëzimit, rrugën e shpëtimit në dynja dhe në ahiret. Askush nuk donte të besonte. E çështja shkoi deri aty sa që Umeri radiallahu anhu po i drejtohet pranishmëve duke i thonë: Inna rijalan min al munafiqin yaz'amuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad mat wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma mat ولكنه ذهب إلى ربه كما ذهب موسى ibn Imran ثم رجع وقد قيل أنه قد مات. Disa njerëz prej munafikëve po mendojnë dhe pretendojnë se pejgamberi ka vdek. Le ta dinë se pejgamberi nuk ka vdek, por se ka shku tek Zoti i tij, ashtu sikur se më parë shkoi Musa alayhis salam e u rikthy, edhe ndërsa njerëzit thanë për të se ka ndruar jetë. Çështja me të vërtet kaotike. Në ato momente vjen Ebu Bekri Sidiku radiallahu anhu, duke mos folur me njerë futet në dhomën e Aishës radiallahu, ku ishte pejgamberi alayhis salam, ishte babai Aishës radiallahu anhu. E gjen pejgamberin alayhis salam mbuluar me një çarçaf. E zbulon, e puth në ballë dhe po i thot: Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Për ty do të flijoja non e bab, oj dërgumi i Zotit. Tip të hajja no me jita, i bukur ishe i gjallë, i bukur je dhe i vdekëm. La yajma'u Allahu alejke bejnë el mautatain. Kur nuk bashkon Allahu të këti dy vdekje. Ama el maut allati kutibat alejke fa kad mitteha, o len të mut ba'daha abada. Vdekjen që Zotit ta pat shkrujt, ti e përjetove, e nuk jeme përjetu vdekje pasaj, kurën e kurës. Më pas, Ebu Bekri radiallahu anhu del para njerëzve, cilët ndonë se më parë diskutonin në ato momente ishin në heshtjet të plot, se i cili prej tyre shpreson të që ndjonte nga goja e Ebu Bekrit se pejgamberi nuk ka vdek. Wallahi, nëse do të ishim pranishëm, do ta kishim këtë dëshirë. Por Ebu Bekri radiallahu anhu i drejtohet pranishme duke i thonë: Ejuhen nas, o njerëz, men kana ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeden kad mat, wa men kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. O njerëz, kush adhuron të Muhammedin për Zot, le ta di se Muhamedi alayhis salam ka ndruar jetë, por kushdo që adhuron Allahun xhelle xhelaluhu, le ta di se Allahu është gjallë dhe nuk vdes kurrë. Më pas u lexoj atyre fjalën e të madhit Zot në Kur'an kur thot: "O ma Muhammedun illa rasul, qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalibu ala aqibayhi falan yadur Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Muhamedi nuk ka qenë vetëm se pejgamber, edhe para tij ka pas pejgamber të tjerë. A thu vallë, nëse ai ndron jetë ose vritet, ju do ta lini Islamin dhe do të ktheheni në kufër? Kushdo që e vepron një gjë të tillë nuk e dëmton Zotin kurrë, dhe Allahu xhelle xhelaluhu do t'i shpërblej punën e mirët.
Më pas i kujtoj gjithashtu fjalën e të madhit Zot, innaka mayyit wa innahum lamayyitun, me të vërtetë o Muhammed ti do të vdesësh, edhe ata kanë me ndru jetë, edhe njerëzit e tjerë do të ndrojnë jetë ashtu si ti. Thot në ato momente Umerit radiallahu anhu thuese ju putën këmbët dhe ul. Gjithë sahabët i dinin këto ajete edhe më parë, por nga tronditja e madhe i kishin harru momentalisht. Aty e kuptuan se me të vërtet pejgamberi alayhi salatu wasalam ka ndru jetë. Ja përgatitën xhenazën të dërguarit alayhi salatu wasalam. Aliu radiallahu anhu, djali i xhaxhait të tij pra Ebu Talibit, Fadli radiallahu anhu, gjithashtu djali i xhaxhait i Abasi radiallahu anhu, xhaxhaiti më pas ja kanë fal xhenazën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa e varrosën pikërisht në dhomë ku ka ndru jetë, ashtu siç është vepruar me pejgamberët e tjerë ditën e mërkur. Pra ndroi jetë pejgamberi alayhis salam të hanën dhe varrimin e bën të mërkur. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, me të vërtetë Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Vëllezër, vdekja e pejgamberit alayhis salam, siç kuptohet qartë dhe siç dihet ndërmjet muslimanëve, ka ndodhur ditën e hanë, ashtu sikurse ka lind pejgamberi sa të hanën, dhe data ka qenë 12 e muajit të Rabiul Awal, sikurse mendohet që lindja e pejgamberit alayhis salam ka qenë në të njëjtën datë ku profeti alayhis salam sapo i kishte mbushur 63 vite. Ndroi jetë alayhis salatu wasalam ashtu siç ndrojnë jetë gjithë njerëzit e tjerë. Allahu xhelle shanu ka thonë Kur'an: "O ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, afa in mitta fahumul khalidun." Ne asnjë njeri para te nuk e kemi bërë që të jetë i përjetshëm. A thu vallë, nëse ti ndron jetë, dikush prej njerëzve do të jetë i përjetshëm? E i drejtohet Gjibrili pejgamberit alayhis salam duke i thonë: "Ja Muhammed, ishma shi'ete, fa innaka mayyit." O Muhammed, jeto sa dush, një ditë ke me vdek. Wa ahbib man shi'ete, fa innaka mufariku. Dhe duaje këtë dush, një ditë ke me unda prej ti. Wa amel ma shi'ete, dhe puno çfarë dush, një ditë ke me dhënë llogari për veprat tuaja. Çdo kush vëllezër që sprovohet me sprova nga më të ndryshmet, le të kujtoj vdekjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, siç thamë është min a'dhamil masaib, nga musibetet më të mëdha. Thotë Enes ibn Malik radiallahu anhu, kam përjetuar momentin kur pejgamberi alayhi salatu wassalam erdhi në Medinë, ndriçoi thotë gjithçka. Njerëzit u gëzuan dhe u ndriçu gjithçka. Dhe kam përjetuar thotë momentin kur ka ndru jetë pejgamberi alayhi salatu wassalam, u ersu thotë në Medinë gjithçka. Nga vdekja e pejgamberit alayhi salam kuptojmë gjithashtu dhe nxjerrim mësime se është e lejuar për besimtarin puthja të vdekurit, ashtu siç veproi Ebu Bekri Sidiku radiallahu anhu me pejgamberin alayhi salatu wassalam. Kuptojmë gjithashtu dashurinë e madhe që sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam kishin për të dërgumin e Zotit. Ne lutim Allahun xhelle xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryme, na bashkojmë me pejgamberin ton alayhi salatu wasalam xhenetet e larta. Ne lutim Allahun xhelle xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera, që deri në frymarrjen e fundit të jemi në atë rrugë të cilën na i trasoi e na i tregoi në mënyrën më të mirë i dërguari jon alayhi salatu wasalam. Lutim Allahun xhelle shanu që të na i fali gjunahet tona, të na i forcoj besimin në zemrat tona. Lutim të madhin Zot xhelle xhelalu që ata cilët janë sprovuar me smundje, Allahu t'i shëroj. Lutim të madhin Zot që të vdekurit ton, Allahu t'i mëshiroj. Lutim Allahun xhelle xhelalu që ata cilët akoma nuk e kanë shijuar ëmbëlsinë e kësaj feje, Allahu t'i udhëzoj në këtë feje ya Rabbel Alamin. Lutim të madhin Zot që na ka bashkuar sot në shtëpinë e tij, në këtë ditë feste për muslimanët. Allah na bashkojnë në xhenetet e larta, me të vërtetë ai është i plot fuqishëm. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Elhamdulillah, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ta'adhiman lin nabiyyihi wa takriman li fakhamatihi sha'nu safiy. فقد قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.